qna ka gjith me gazet i rritën fmin këtë kulletur se kemi prit shëri madha na ka zan ahu pimar janë të na që djali shok për kur gjome jasja rok as në shkollë, as në pun ku ku fmija na tranun qysh na dur kjo modere o për së gjalli o mshtine Let's all meso e dhe studia a rrug tek qi.